Vjen zhvillimi i radhës nga shkenca, duket se interesi është gjithmonë shumë i madh kur vjen puna tek ku po shkon robotika sot. Ku po shkon edhe çfarë si do ta zëvendësoj njeriu në një farë forme. Ajo çfarë kemi rënë gjithë dakord është që emocioni është i pa programueshëm, është i pa zëvendësueshëm. Megjithatë, ky zhvillim i fundit duket se e hedh poshtë. E hedh poshtë gestikulacionin, pra, veprimin e një emocioni. Se roboti nuk dim nëse do ta ndiejë vërtet këtë emocion apo jo. Në fakt ka qenë një zhvillim i shkencës siç e shihni edhe në fotot që paralelisht po vendosen përpara ekranit tuaj miq, ku duket se një zhvillim i fundit është një lëkurë robotike e cila buzqesh në përmjet veprimeve edhe kompjuterike. A do të kemi tashmë robotin i cili do tjetë edhe do të ketë edhe organin më të madh që ka njeriu, siç është edhe lëkura, a do ketë mundësi që ta zëvëncoj buzqeshjen dhe interaktivitetin human, mbetet për të diskutuar me të ftuarit tani. Themi mirëmëngjes, Miron Caku, teolog, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Erman Mertenika, inxhinier biomjekësor, është gjithashtu me ne, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje. Unë do ta nis me këtë zhvillim të teknologjisë. Si e ke parë, Erman? Ajo që faktikisht domethënë ka çuditur ti Flori, sepse unë faktikisht po e them edhe një shprehje të tillë që nesër pas nesër ne do dalim rrugës, do shikojmë dhe nuk do dim nëse është ky njeri apo robot apo një shok. Mendoj që zëa dallojmë apo një shok pikërisht apo një shok që mund apo një shok që nuk e di që mund bisedojmë apo një mbase nesër pas nesër bëhet fjalë për pas shumë vitesh një kolege apo një koleg ky humanoid apo do jetë njeri. Gjëra të ndryshme dhe të çuditshme po ndodhin realisht. Kjo ishte mjaft interesante në lidhje pikërisht pra me këtë kompozit fytyrë robotike e cila t'i japi emocionet bashkë me anë të një domethënë me anë të një materiali që është prodhuar pikërisht pra nga University of Tokyo. Kemi të bëjmë një rëshirë ku pikërisht pra në anën tjetër kemi në laborator janë mbjellur qelizat e njeriut, pra qelizat e lëkurës të njeriut, kuptohet pikërisht pra dhe proteinat, fibroplastet etj. Etj. Dhe është bërë një ndërthurje midis rëshirës dhe qelizave njerëz ose qelizave normale të lëkurës. A pra ky është një kombinim? Ky është një kombinim. Okay. Dhe po ta shikojmë kemi janë përdorur pikërisht pra edhe ligamente të holla, të cilët rëshirë është një farë mënyrë ose ajo është një material e printuar në 3D realisht. Ku ka një dendësi deri diku të vogël, por pikërisht kemi të bëjë është elastike dhe kemi të bëjmë me këtë ndërthurjen e kësaj shtrese pikërisht pra të lëkurës, që është ka pikërisht pra unë e përmendë më përpara, ka proteina të si fibroplastet, kolagjenit, qartë, ka dhe ligamentet gjatë së cilës, pa, gjatë së cilës pikërisht pra me anë të ligamenteve, nëse i tërheqë atë jep një ide të një buzqeshje mjaft organike, natyrale, domethënë është po ta shikosh janë materiale kompozit që krijohen. Beson Miron që një ditë nuk do e dish nëse do e kesh Ermandin në studio apo jo? Unë mendoj që e beson. Do ta ketë robot. Nëse do të ecim me këtë trend, kjo patjetër është e pranueshme, por unë besoj se nuk ka përndodhur sepse pavarësisht se ata çfarë i ideojnë dhe i bëjnë këto, mendojnë se mund të bëjnë gjithçka, për neve ka zotë bota ka një krijues, ka një rregullator që nuk mund ta lejoj njerëzimin të kaloj gardhet, sepse ne po kalojmë gjithë gardhet dhe të mendojnë që Zoti nuk do ta lejojë. Zoti nuk do ta lejojë sepse atë do prishet natyra. Nuk duhet apo nuk do ta. Nuk duhet dhe nuk do ta, sepse nuk do ta. Po, po ndyrën e tij, siç ka bërë gjatë gjithë historisë njerëzimit, kur njeriu ka kaluar atë pikën e kuqe, patjetër ka ndërhyr në forma të ndryshme për treguar se është ai krijuesi dhe rregullatori dhe jo neve që shpesh na krijohet ideja se jemi një zot. Sot ka disa elita të cilët duke qenë se janë shumë të pasur, ata mendojnë se pasuria ekonomike i bën ata një zot dhe mund të bëjnë çfarë duan, jo vetëm me veten e tyre, jo vetëm me natyrën, por dhe me njeriu që është kurora e krijimit. Do dim që natyra njerëzore është ndryshe nga gjithë krijesat e tjera shtazore, shikohet i pari në atë, si them, hierarkinë. Por neve shikojmë njeriu si pas ikonës Perëndis, pra njeriu ka një potencial brenda që nuk e ka asnjë lloj krijese tjetër. Dhe njeriu është i përbërë nga shpirti dhe trupi. Shpirti ka brenda mendjen, ka brenda vullnetin, ka brenda dëshirën, ka emocionet, gjitha që shprehen nëpërmjet trupit. Në këtë rast ne kemi trup, por nuk kemi shpirt. Po, bravo. Tani problemi është ky, që njeriu është krijuar, por kontrollohet nga krijuesi dhe brenda tij ka dhe ndërgjegjen, që është një siguresë tek neve që na kontrollon. Ku njeriu
edhe pse i krijuar nga krijuesi, edhe me ndërgjegje, edhe me rregulla etike, ligje, prap i kalon gardhën. Çfarë do ndodhi me robotin humanoid që po shikojmë ne sot? Pra, se këtu ky është gjithë problemi sot. Ne po krijojmë, siç krijoi Zoti ikonën e tij që është njeriu, njeriu po krijon ikonën e tij që është roboti. Po. Por problemi është deri ku do shkojë njeriu të krijojë ikonën e tij? Domethënë ai do të konkurrojë Zotin, po mirë, mund ta konkurrojë Zotin, po si do ta kontrollojë këtë ikonën e tij? Sepse ai nesër, siç tham, do bëhet mbisunduese. Nesër ndoshta robotët, jo vetëm do ngatrojmë neve, jemi humanoid ose jemi robot, por çështja është do vjet një konkurrencë ndërmjet robotit dhe njeriu. Kjo ka filluar. Thuaj që do bëhet përballje. Për 5 vjet, po. Thuhet që në qoftë se do ecim me këtë zhvillim, atë shumë profesione edhe joti, ndoshta do zëvendësohet. Domethënë kemi një problem social, pa punësi. Ku do dalin pozicionin teologut? Po, ky është pozicioni teologut. Shiko, teknologjia është e mirë. Ti mendon që nuk do zëvendësohet asnjëherë pozicioni teologut? Po, po vazhdojmë me kështu, mund bëj një, po dhe kjo mund të vazhdojë. Në qoftë se ne, po ne nuk do ta lejojmë sepse çfarë do thotë? Teologjia është një shkencë që thotë ka disa limite ku ne mund të ndryrojmë. Ne mund të ndryshojmë natyrën, sepse natyra është na është dhënë që neve duhet ta përdorim. Por deri kur? Pra ka disa garde. Këtë thotë teologjia, këtu është gardhi. Tu nuk mund ta kapërcejmë dot. Pra nuk mund marrë një humanoid të flasë tani për Zotin, pse? Sepse marrëdhënia me Zotin tek tjetri është një marrëdhënie personale. Deri ku do ta lejojë ti gardhin në këtë rast? Shiko. Deri atje sa ai mund ta përdorë, jo të më përdorë ai. Po, çështja është po na përdorin ata tash, sepse çfarë bën dot? Sot, më fal, sot po krijohet ideja e një njeriu të makinë. Pra jo vetëm kemi një makinë të robotizuar, por dhe njeriu do ta bëj makinë, sepse do filloj konkurrenca. Robo sapiensi që e kemi për ka filluar mikroçipet në tru, i kemi parë. Po. Deri ku do shkojmë? Këto janë për arsye shëndetësore. Po prit më një, dakord për arsye shëndetësore, po deri kur, nëse ai pastaj këtë mikroçipin do ta vendosë që ti të jesh në konkurrencë me robotin, se nuk e kap dot ti zhvillimi robotik. Atëherë thot, bëu edhe ti makinë, fut një mikroçip, atëherë ku po shkojmë? Po prishet statura njerëzore. Po prishet njeriu. Po njeriu, po prish njeriu, prishet edhe natyra, sepse njeriu është kurore e natyrës dhe ka detyrë për ta kontrolluar natyrën. Pra, po shkojmë drejt kapërcimit të gardhit. Okej, okay. E kuptoj. Kjo unë dua të plek pak, e mbështes për Mironin të kjo pjesë, domethënë në sensin që dy ne kemi përmendur deri diku që ekziston një kufi mjaft i fortë midis inteligjencës natyrale dhe inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale shpres debatën go automatikisht funksionon manaxhohet nga ne, kurse inteligjenca natyrale karakterizohet nga 2-3 pika ose aspekte kryesore që nuk mund të kopjohen asnjëherë. E para është emocioni, e dyta është ndjenja dhe pikërisht pra tjetra është logjika natyrale. Në rastin e emocionit, inteligjenca natyrale shpreh me ndjenjë, kurse sistemi robotik është i automatizuar me ligamente të shpreh, domethënë e menaxhuar nga veprimin por nuk e ndjen. Nga që ne themi truri elektronik, mikrokontrolleri, mikroçipi dhe këti sistemi robotik që ti japësh efektin e disa gesturave apo mimikave, sepse ajo ngjan me njeriu sepse është uniforme prej materialit që është vendosur aty, pra kompozit, material printim 3D dhe lëkurës njerëzore. Ti sistemi robotik që ti japësh mimika duhet të instalosh sensor, ose siç janë përdorur pikërisht pra ato dy trajtat që japin po, format e ligamentit, që ti e tërheq dhe ajo për sa kohë mendon që ne do ta kemi humanoidin shumë të ngjashëm me njerin. Unë mendoj që këto kanë filluar Flori që të realizohen. Që nga roboti Ameka. Para një viti apo dy vjet që janë, Ameka prap nuk është se prap nuk është se ka atë pjesën e lëkurës ose atë pjesën e imazhit, po. Por që un po shikoj që nga këto krijimi këtyre kompozitëve, sepse kush është ideja që të krijosh pikërisht pra një lëkurë, një fytyrë të ngjashme me njeriu. Pse do të ajo gjithmonë ngjerë një mfal. Pse duhet ta bëjmë makinën të ngjashme me njeriu? Pse? Jo, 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 dakor, dakor. Mund të bëjmë një makinë që të ketë një pamje makine dhe të na shërbim. Pra ti thua, mund të ketë një pamje tjetër, pse duhet të jetë gjashtë me ne? Pse ta bëjmë si humanoidë, pse ta bëjmë njerëzor? Pse? Këtu është pikpyetja, pse? Do me thënë, duhet të konkurrojmë njeriu, pra ky njeriu doli anakronik, demode. Po pse të mos e bëjmë? Po pse duhet ta bëjmë? Shiko, çfarë po ndodh sot? Atëherë neve po krijojmë një krijesë me duart tona, po na konkurron. Kjo do bëhet bumerang më. Pa. Dhe çfarë po ndodh? Në marrëdhëniet më intime, sot po krijojnë robot të cilët të japin kënaqësi seksuale. Marrim këtu marrëdhënie intime, që është bashkimi i dy njerëzve që bëhet dhe një mish.
aty bashkohen më shumë dy njerëz. Edhe aty po ndryhet. Do me thënë, sot po kryon të robot që ty të kënaqen seksualisht, por ti do kënaqes një instinkt, por nuk e një mardhënje shoqërore, ti po si të them, po kryon mardhënje me një makinë. Dakor. Pra ndaj, shikur ti... Ti mendojnë që do pëndohet njeriu? Po pa tjetë do pëndohet, sepse ne kemi parë dhe në për filma, dhe gjithmonë këto filmat, fata shkencë, këto janë si profetësi, pra ato ideohen njerë, bëhen film, pasaj bëhen realitet, se varen nga teknologjia. Ti i ke parë filmat, lufta ju e gjitha, që robotët u ngritën kundër njerëzve. Pra prishin qytetërimi njerëzve dhe fillojnë një luftë. Pra ne po krijojmë tashi, kurse kemi, po krijojmë një kundështar që sot e kontrollojmë, që kemi prishin. Që nesër për shkak të gabimeve elektronike apo erroreve që mund të ndodhin mikroprocesorin robotë, mund të kthehet në bumerang. Po, mund të kthehet në një armik i inteligjencës natyrore. Po e lën këtë vendet më të fuqishme. Sepse jo vendet, janë eksperimentojnë ato, janë disa elita, të cilët neve na shikojnë si shifra, nuk na shikojnë si individ. Po edhe elita njerëj është. Po ai njeriu po ja është shumë bukur. Po shiko. Madje më ron desha thoya edhe diçka. Ky aspekti që Elon Musku, unë kam përmendur dhe pak a shumë më parë që kërkonte që të çonte 1 milion njerëz në Mars dhe të krijonte facilitete për shtatshëm për të punuar, është fiksja e Arka Noes. Sikur në sensin që do të thonë që është Arka Noes moderne. Pikërisht. Do të shpëtojë high-tech që të marrë ato 1 milion. Do të shpëtojë njerëzimin, shikoj. Ato 1 milion persona që janë pikërisht pra very important, ti dërgojnë në Mars edhe pjesa tjetër. Problemi është ky, e di çfarë mundësie kanë ata? Hyrë mundësia e Hitlerit. Neve na duket Hitleri një i marr. Po çfarë deshte Hitleri? Një racë superiore. Dhe Hitleri po të kishte këta robot, mendo çfarë do t'i bënte botës? Po. E mendo, po pse mendon se sot nuk ka Hitler në kontekst? Ti mendon që një Hitler i dytë i kësaj epoke? Po janë disa, janë disa. Dhe këta çfarë harrojnë se janë njerëz, harrojnë këta duke pasur ekonomi, politik, pushtet, harrojnë se janë njerëz. Miron, unë desha të kundërshtoj edhe pak a shumë kjo pjesë, sepse nuk është vetëm teknologjia krijohet që të na sundoj ne. Do të thonë inteligjenca artificiale që po krijohet na sundoj ne njerëzve, inteligjenca natyrale. Jo, nuk është. Inteligjenca artificiale unë mendoj që 80% krijohet për të shërbyer neve, inteligjencës natyrale. Tash kur ajo kalon gardin, pra atëre pse do ta bësh një me pamje njerëzore? Jemi në një rrugtim, do ta kishe një robot në një rrugtim patjetër. Asnjë gjë të keqe, një robot, një makinë, po sporë neve kemi inteligjencë artificiale. Kjo tjetra, po për punët që unë s'mund t'i bëja dot ose më leconte. Një shërbëtor në thonjza, makinë në shtëpi çfarë bësh? Sa kemi robot, nuk ke lavatri, s'ke këtë, s'ke atë. Pra ata kanë pjesë dhe inteligjencë artificiale. Do ta pranoje një robot? Pse duhet ta kemi unë përgjithshëm me njëri? Pse duhet ta kemi njëri unë pse do të konkurroj muaj? Kjo është egoizmi i teknologjisë, është egoizmi i teknologjisë. Sot prap tek sklavo pronaria. Po prandaj për këtë po të them. Thjesht tashmë ti do jesh këta, ti do jesh pronari një roboti dhe sklavi yt nuk do jetë një human, por do jetë një humanoid. Po jo, shiko, problemi është këtu. Sa do ta kontrollojmë ne këtë sklavëri? Sepse, shiko, po ti shikosh sot, zhvillimi i teknologjisë inteligjencë artificiale nuk e kanë dhe shtetet, e kanë kompani private. Sot bëhet një gare madhe për përfitim, për konkurrencë, dhe këto kompani private kanë idetë të tyre se ne themi do t'i kontrolloj shteti. Po sa e rrethojnë ligjet. Dhe këtu është çështja se bioetika nuk po zbatohet dhe nuk do zbatohet, siç nuk është zbatuar në fushat e tjera të njerëzimit. Edhe këtu nuk do zbatohet. Prandaj, kjo elita që sot është me frymë diabolike e shikon njeriu më ndalo këtu si numër, si shifër. Ato thonë jemi bërë shumë. Pse më duhet mua Mironi, ose pse më duhet tjetri, kur ai ka liri, kur ka vullnet. Më duhet diçka që ta komandoj unë me sust. Ti i del me probleme ati. Ai do një robot dhe humanoid, dhe përdor siç mendon ai për veten e tij dhe ty të eliminon. Po sepse njeriu nuk është i pavdekshëm. Jo. Po dhe këta që kanë të vdekshëm janë, më parojnë se janë të vdekshëm. Miron, e diçka do të thonë. Po çështja se duhet të kontrollojnë botën. Jo, ideja është që krijimi i robotëve faktikisht unë dua ta prek këtë. Krijimi humanoidëve të ngjashëm me njerëzit, kjo do të thotë pikërisht egoizmin e teknologjisë ku po shkon, besoj ose mendoj me ato që është e krijuesit. Po pra, një konkurrencë që ne po krijojmë ne po të robot humanoid identik me njeriu, që nesër pas nesër unë e përmenda, nuk dihet se mund të takojmë dikë që mund të jetë njeri, mund të jetë koleg, mund të jetë robot humanoid. Ku po merret vesh? Kjo ka qenë që në lashtësi. Po ti sigurt në Shqipëri kjo ky zhvillim nuk ka për dhemi të sigurt këtu sepse në robot humanoid nuk, po robot humanoid nuk besoj që të vinë këtu sepse që të vinë këtu robot humanoid në radhë parë duhet kapital, duhet eksperimentim, duhet ndoshta. Unë besoj ndryshe. Pas 4 vjetëve në botë në zhvilluar, po këtu pas sa vjetëve në botë në zhvilluar. Për 3-4 vjet, po. Për 3-4 vjet e di pse Flori në botën perëndimore. Pse?
Shqipi i Elon Musk u eksperimentu në 2023-shin, mendoj që do implementoj mas 5 vjetësh. Vidin tjetër, në fillimin tjetër u krye. Pacienti i parë, pacienti i dytë rezultoi pozitiv. U krijua ky roboti që do bëj transplantet e kokës edhe të fytyrës cerebralit. Po. Mendohet që mbas 7-8 vjetësh do realizoj transplantin e fytyrës. Mendoj që po transplantin e fytyrës është bërë nga kirurgët, po me robot jo, dhe transplantin e korteksit cerebral për 2-3 vjet mund bëhet. Pra ti thua që në 4 vite, që në 4 vite do ta ketë shtetet më të zhvilluara do të nxjerrin, mendoj, sisteme humanoide të cilët janë perfekte, identike. Cilat do janë fushat që do përdoren këta humanoid? Cilat do janë fushat që beson që do përdoren? Në aspektin komercial, ne duhet ta shohim edhe pak këtë raport, ose do ju pyes edhe në fund fare, po do ta shohim edhe në raportin e popullsisë, se apo shihnim, po diskutonim censusin pak më parë. Në cens ti shikoje që popullësia ishte më e plakur, numër, shpërndarja demografike është centralizuar e gjitha, ka, është fokusuar e gjitha në kryeqytete, s'ka shërbime më në për zonat më të thella, më rurale. Ajo që unë mendoj është pjesa më madhe anon tek aspekti beneficiar. Këto sisteme robotike po i përfshijnë përgjithësi edhe humanoide do përdoren si në marketing, si pikërisht pra në industri të ndryshme, siç e kemi përmendur, industria e Benz Mercedesit, Audit e tjerë që janë korporata international, do përdoret edhe kanë filluar përdoren si programues robotik. Krijojnë programe për pak minuta, ndërkohë që një programues e krijon për disa ditë. Krijojnë një website për pak sekonda. Pra ti thua një do jetë programimi. Programimi po. Dhe. Në sektorin industrial, industrial, në çfarë cilë shërbim? Në shërbim tek automobilat, gjithashtu edhe në industritë e rënda. Gjithashtu unë mund të mendoj që edhe në marketing, ti thua që s'do ketë më punë. Mendoj që këto nuk do jenë po. Nuk do jenë pikërisht pra njerëzit, nuk do jenë pikërisht pra që të funksionojnë në punë të rënda, por që do përdoret një sistem më madh, një robot etj. Tjetër. Në kirurgji kanë filluar që të përdoren në sistemin shëndetësor. Pra në mjekësi ne do kemi mjekësi, një mjekësi për një sistem robotik është. Po në ushtri? Edhe në ushtri ka filluar. Madje unë mendoj që përdorimi i sistemeve robotike në ushtri është më i rrezikshëm. Po këtu është më efekt më bumerang. Jo, po po patjetër, po është një armë, po dronet që janë krijuar. Po dronet çfarë janë? Janë robot. Para disa inteligjenca artificiale është miron, është humanoid, është si puna e lavatriçës. Po dakord, pra miron para pak kohësh e ke parë humanoid ushtar. E ke parë, i ke parë besoj dhe Flori robotët militar Tesla që kishte krijuar Elon Musk, që një video interesant ishte bër virale, që kishin marrë pikërisht armën dhe kishin shtirë kundër, domethënë kundër një makine Tesla të blinduar që kishte krijuar. Ishte pra është përdorimi në ushtri. U mendoj që inteligjenca artificiale në ushtri mund të thejet më shumë në bumerang dhe mund të ketë më shumë side efekte se të tjerat, sepse mund të keq përdoret. Janë krijuar dronët, janë krijuar tanket robotik, edhe ato humanoidët që kishte krijuar Tesla Elon Musk, që i kishte nxjerrë pikërisht për një demonstrim. Pra unë mendoj që në çdo sektor, nëse pas nesër do ketë inxhinier biomjekësor që të jenë humanoid, po, nuk do funksionojnë më në. Në qoftë se do t'i lëmë këto mendje të prishura, neve nuk do të jemi për disa vite nuk do jemi më këtu. Dhe do shkatrojmë edhe vetë tokën, po ta thash që për sa vite nëse vazhdojmë me këtë rendim. Ai thot për 5 vjet do zëvendësojmë gjithë shumë profesionin. Ne po kthehemi edhe në robosapiens, çipa organe. Për 10 vjet neve do bëhemi njerëj makinë. Po, se nuk po flasim për robot. Njëri makinë, domethënë ti humbet qenien njerëzore. A dhe çështja është nuk do lejohet sepse nuk është lejuar për shekut dhe nuk do lejohet. Zoti ndëryn, për shembull, këto makinat në pamjen e njeriu janë përdorur që në lashtësi. Grekët, babilonezët i quanin si perëndit dhe manipulonin turmat. Tani po krijohen teknologjia bën të mundur që të krijosh të dhe këta do dalin perëndi e kohës së re. Pra, që ne do na kontrollojnë robotet dhe mbas robotit është elita, është ai që mban prizën. Ai që mban prizën. Është dora e. Domethënë ti dash i po futesh në skllavëri të teknologjisë. Kjo po kthehet bumerangu. Pra, ky është problemi. Ne e duar trokasim, themi o sa mirë, sa mirë. Po kjo sa mirë deri ku do jetë pasaj? Nëse ai do të kontrollojë ty, do nxjerrë jashtë lojë ty si qenie njerëzore. Çfarë benefiti ke ti? Atë do fillojmë të bëjmë luftën se kemi parë nëpër filma, që neve njerëzit, njerëz natyral do luftojmë kundër këtyre robotëve, këtyre humanëve. Domethënë që po thotë Mironi, do ta mbështes lufta e tretë botërore. Si beson? Lufta e tretë botërore mund të krijohet nga mund të realizohet me anë të robotëve. Lufta e tretë botërore për mua është të dera. Mos e kërkoni shumë larg, është të dera, atë ka thënë të gjithë që ne jemi në një luftë, militarizojmë, po
gjithë, edhe Shqipëria po militarizohet, pra lufta e tretë është botërore është dera. Por dhe në luftën e tretë botërore është lufta e robotëve. Inteligjenca artificiale ka hyrë. Po. Ai ri atje të me një sus të vret të bënet. Pra, çfarë po ndodh këtu? Teknologjia gjithmonë shiko, si them, përshëndetet, por ka bioetik. Pra ka etik deri ku shkojmë. Dhe u ta thash, pse duhet këta robot? Kjo pyetje mua më shqetëson. Duhet me pamje njeriu. Pse më vëlla? Kur pse kemi nevojë për pamje njerëzore? Ne s'kemi fytyra që çifemi me njëri tjetrin, do shikoj një robot i cili na manipuloj që nuk është robot, por pra ti luftën më të madhe e ke mos të ketë paktën pamje njeriu. Mos ke pa, sepse ai të manipuloj. Jo, ai të konkuron ty. Në momentin që ai e ka bërë si pamje njerëzore të konkuron ty, të dhënë demode. Në një qytet, për shembull, një qytet i cili sot është jo shumë i banuar, ta kishim me robot në shërbime. Nuk e di çfarë. Për shembull, dy nga qarqet më pak të populluara në Shqipëri ishin Kuksi edhe Gjirokastra. Po, e ta bëjmë me robot. Vetë kemi robot. Ishte fantastike fare. Jo, ne zakonisht jemi si popull i vogël dhe që s'kemi pas dhe shumë shtetar të fuqishëm, jemi bërë shpesh bazë eksperimentale dhe komunizmi mendoi se ishte eksperiment. Pra, të dy fuqitë mëdha e lanë Shqipërinë, e vunë një gardh prej teli dhe thanë të shikojmë si do implementohet ateizmi, komunizmi dhe ishim neve që edhe disa vendet lindje, por neve sidomos. Dhe unë besoj se duke qenë të vegjel në numër dhe me pak pushtet, po jemi jo aksesueshëm si një kavje dhe mund të bëhet kjo. Po miron, Shqipëria është edhe vend turistik edhe kudo kishte më bukur që në rezorte në jug kryesisht apo edhe në Malte kishim robot humanoid. Shumë bukur do ishte, shumë bukur avangard në gjithë. Mund të ishin kamalier ose banakier. Do ishte në shqiptar të marrë rrugën tani se ku do shkojmë tani, nuk e di, siç i bëti shkretir. Nuk është se kishim devizuar shumë, do isha më i lumtur, do isha njeriu më i lumtur të shikoja një robot humanoid në jug që të shërbente kafe, që të vinte dhe çadra dhe thoshte Mund ta kishe edhe në dhomë si një kënaqësi seksuale, më shumë mirë kishe. Ai e ka thënë, unë do martohesha me një humanoide. Jo, më ka një herë. Ja, është kjo. Nuk e di, nuk e di normali, po janë të vërtetë që janë e kapur. Po ti shikosh një kamarier humanoid që do të shërbej kafen, apo të drejtën ndikish e fantastike. Do të bëj bakshish. Me gjithë shef, ha? Me gjithë shef. Po kush do merrte, do merrte pronaris, sa i sidor. Miron si e ke parë se po flisje pak për largimin. Nuk është se ishin larguar shumë shqiptarë, sigurisht që vlera është shumë e lartë, po flas krahasuar me opinionin në masë. Nuk e besoj. Qoftë se kemi thënë, është thënë që është 1.7 milion, është 1.8 milion, ishim 2.4 milion, 400 mijë kishin lëvizur. Pse nuk e besoj? Pse? Sepse unë e shikoj edhe në aspektin fetar, për shembull nesit kishte ortodoksi ndal 7% që nuk është e vërtetë. 7% po. 7% katolikët pra që i zbritur, pra që dalë më lart se ortodoksët, pra kjo s'është e vërtetë. Besimi Bektashi ishte rritur. Ishte rritur e gjitha dhe protestantë ishte rritur. Shiko, problemi është mua më duket kjo që ka thënë Stalini. Populli ishte rritur dhe numri ateistë. Populli, po, dakor. Populli voton, ne numërojmë. Unë nuk i besoj këtij censusi si në 2011, sepse në 38-ën, në kohën e Italisë fashiste që bëri censusin e Shqipërisë, që interesonte që të kishte një numër më të madh të katolikëve sepse kishin Ata, e nxorën 21% ortodoksët, 10% katolikët dhe cishin. Tani, që kanë ndryshuar... Sa do të besoj e ti? Po kur, ne kemi bërë, shiko, ne kemi listat. Pa. Dhe atës njerë nuk nga del 7%. 7%. Pra, kur ata e kanë bërë me ne ortodoksët, okay. Kur s'ka frikë përëndije për njerëzit... Mirë, të falenderoj që kisha në mëgjes, falimderit Erman, falimderit Miron. Ne ndërko do të shkojmë tek humanoidi yn vetëm virtual, për thënë vërtetën që është Tokyo Tirana, për të nga bërë një përmbledhje të 28 orve përsa e përket dhe edicionit informativa, po lajmeve që kanë patur vëmendje, kështu që shkojmë me Tokyo.